Ishte një ndeshje mrekullueshme nga ana jon, rezultati flet vet. U komplikuan pak kur shkoi rezultati me 1, po gjithë e dishim që do shnoshim gol dhe do të fitoshim përsëri. E dishim gjithë ishim bindur në bas lojave që kena zhvilluar të fundit që do shnoshim. Po ky rezultati 6-1, pavarësisht që përkohësisht u barazua 1-1, por 100 minuta e parë pam një shkëndi që edhe ti me Adilin ishit në pjesën kundërshtare vetëm portierit Talevski. Ishte një përgatitje që të sulmojmë me gjithë ultra ofenziv. Është një përgatitje nga ana jonë, cilën e kena bërë dhe në trening, bazuar dhe në lojat e fundit një të në lojë vazhdim duke presur lartë dhe në rezultoj me sukses. Sepse ne jemi shkëndia dhe dje që do presojmë lartë dhe përfitore do shkojmë që në fillim. 6 gola sot, 4 në ndeshjen para Prage, 10 gola në 2 ndeshjet e fundit si vendas. Kapim formën në momentin e duhur? Besoj se po, duke pa dhe ndeshjet e fundit, pavarësisht asaj në Gjorqe që në ndodhi që fati nuk ishte në anën tonë, po gjithë e pam qaj loje kena bo, besoj se po kthejet ajo shkëndia që duhet. Dhe në fund, Cake shënoi gol, i knaqur për realizimin. Shumë i knaqur, po mi knaqur për 3 pikët, po dhe për golin që pas disa ndeshjeve që kisha bo paus, kisha mbajtë Ramazan për golat, u ktheva. Kjo thot që do vazhdosh, apo të fitoj shkëndia? Të fitoj shkëndia dhe unë do shënoj se kam keqe kur bëj një gol, pas të kap seri.